Rritet numri i pushuesve të cilët duan të kalojnë pushimet në Durrës. Me 10 autobuza me targa Kosove kanë zbarkuar ditën e sotme në zonën e plazhit. Lagja 13 është një nga më të kërkuarat kryesisht nga kosovarët dhe maqedonasit. Ata shprehen për mikrofonin ton se ndjenjë mjaft mirë në bregdetin ton dhe janë mjaft të kënaqur me mirëpritjen që i bëhet. Nga cilin qytet vini? Na vim nga qyteti Prishtina. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Po, si çdo herë. Çdo vit. Ku qëndroni, në për hotel apo në për shtëpijat e banorëve të lagjes 13? Po, kena edhe në për hotel edhe kështu. U të gjë pak ma që shna në të asat gjepi ju. Ashtu kaluj në mirë, gjithë këna kaluj mirë këtu. Si ju duket plajë i Durrësit, qëfar ju pëlqen këtu? Po, më ju thunë drejten, tash për tash plajë i Durrësit, te për i mirë është. Te për i mirë, shumë mirë. Ju që livdeves, mu më pëlqen shumë. Një ashtu që pilqenë në këtë familje, që me gjithë e gjashtë janë në familje. Shumë bukurë, mirë, falim dirit, mirë. Qëfar ju pëlqenë më te për këtu, ambienti, kushtet? Ambienti, kushtet, mirë, deti mirë. Plazhi mirë. Plazhi. Zolli mirë, rëndë. Tanat mira. Nga cili qytet vini? Nga Prishtina. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Po. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Për vjetë vina. Qëndroni në për hotele apo në për shtëpijat e banorëve? Shtëpia. Kaloj mirë, falim derit. Si ju duket plazhi i Durrësit, qëfar ju pëlqen këto? Po, pak ma lirë, mirë. Kjo është periuda ku zona e plazhit ka gjallërinë më të madhe, pasi numri pushuesve kosovar dhe maqedonas, që preferojnë të kalojnë pushimet këtu është më i madhë.